Shpresa për të ritakuar babin dhe bashkëluftëtarët e tij në Hagë ishte më e madhe se sa dhimbja e sëmundjeve. Të nderuar miq, familjarë dhe miq, gjithë ju të pranishëm. Faleminderit nga zemra për ngushëllimet për fjalët prekëse. Në emër të familjes Taqe, në emër të babit, ju falenderoj për kujdesën dhe mbështetjen. Ju jeni mirënjohës të gjithëve. Gjyshi asnjëherë nuk është zërzuar përballë sëmundjeve. Shpresa për të ritakuar babin dhe bashkëluftëtarët e tij në Hagë ishte më e madhe se sa dhimbja e sëmundjeve. Besimi në papajësinë e tyre ishte më i hekur se sa këtë akuza e padrejtë. Në muajt e fundit, çdo orë, çdo minutë, priste që babi t'ia hapte derën e spitalit. Nuk u dorëzua dhe u rikthye në jetë disa herë. 3 orë bashkëbisedim atë ditë ju bën 3 orët më të rëndësishme të jetës së tij. Një bisedë babë e bijë. Që të dy e kërkonin lirimin. Dhe vdekjen e shpejtë e gjyshit e pash në fytyrën e babit kur doli nga spitali. Gjyshi i mbjetoi të gjithë vuajtjeve, dhimbjeve në për të cilat kaluam si popull.